Duke vënë re që për shkak të ecurisë pozitive të gjithë kësaj përpjekje të përbashkët, shumë kush ka filluar të mendoj më shumë se ç'duhet për të nesërmë dhe të harroj në këtë moment se çka është prioritare, çka është kryefjala e çdo ditë, është mbrojtja e jetës. Dhe duke lexuar dhe duke ndjekur ju në mënyrë të vazhdueshme për të kuptuar më shumë dhe për t'ju ndjerë më shumë, kam vënë re që shumë kush ka filluar të kërkoj gjëra që është ende herët për t'i kërkuar. Ka filluar të qahet për masat shtrënguese dhe ka filluar të flas më shumë se sa që i takon ditës për çka vjen nesër. Pa tjetër që e nesërmja është shqetësimi yni përbashkët. Pa tjetër që e nesërmja sot ju duket shumë më vështirë të gjithë, pa preshtim. Edhe ati që është më në hallë nga ju, edhe mua vetë që më duhet të bëj gjithçka për të qenë pranë jush, për të ndihmuar secilin prej jush, por edhe për të garantuar që ashtu si në çdo shtëpi, që sado halle ka sot, nuk mundet të shëmbet nesër. Shtëpia e përbashkët të mos shëmbet për arsye të dritshkurtësisë në shfrytëzimin e të ardhurave që kemi në dispozicion, dhe e nesërmja të mos jetë shumë më e rëndë se sa normalisht do të jetë për ne dhe për të gjithë vendet e tjera, që nga vendet më të pasura deri te vendet më të varfër. Sot, po të mos kishim marrë të parët masat që morëm, dhe po të mos kishte qenë ky mirëkuptim mbar popullor dhe rezistenca e mrekullueshme e 99.99% të shqiptarëve që jetojnë në territorin e Republikës së Shqipërisë, ne nuk do të numëronim 17 të vdekur. Që janë të gjitha jetë njerëzish që dhëmbin pa diskutim. Por do të ishim tani më në një tunel prej ku nuk do të dilim dot pa mira të vdekur. Dhe këtë nuk e them unë, këtë mund t'ja u thot cili do nga ata që e njohin mirë se si funksionon një epidemi dhe se si avancon një virus, një armik i padukshëm. Dhe me këtë armik të padukshëm që ka kapur në befasi edhe superfuqit e këtij planeti, me këtë armik të padukshëm që ka paralizuar të gjitha ushtritë dhe të gjitha kapacitetet mbrojtëse ushtarake të gjithë planetit, askush nuk thot do të sot që ka një ilaç më të mirë se sa rezistenca popullore. Rezistencë popullore sot kërkon çdo lider që nga liderat e vendeve më të zhvilluara të botës që nuk e kanë vaksinën, që janë larg spasuri vaksinën deri tek gjithë tjerë.